Java 12 e kategorisë së dytë në futboll rezultoi pozitive për tre ekipet e futbollit në qargun e Elbasanit. Shkumbini, Sopoti dhe Gramshi luajtën ndeshjet e kësaj jave në fushat e tyre. Shkumbini arriti të fitojë thellë me rezultatin 4-1 me ekipin Internacional të Tiranës, po kështu Sopoti fitoi 7-0 ndaj Valbonës, ndërsa Gramshi mposhti 1-0 Mirditën. Me fitoret e arritura nga java në javë, Shkumbini Peqinit ecën e sigurt drejt kategorisë së parë, i ndjekur nga Sopoti Librazhit i cili qëndron në vendin e dytë në renditje me 25 pikë. Gramshi ka shkuar në vendin e 5 me 19 pikë. Mesi tabelës është ngjeshur së tepërmi dhe duket se do të jetë tetë i ashpër. Në javën e 13, Shkumbini Peqini do të luajë përsëri në fushën e tij me ekipin e Tërbunit të Pukës. Gramshi do të presë në shtëpi ekipin e Luzit Kavajës, ndërsa Sopoti Librazhdi do të luajë në Bulqiz.